Në deklarimin e vitit 2021, kreu i opozitës Sali Berisha nis me një apartament të fituar nga privatizimi për të vijuar më tej me një bodrum. Në të dyja këto prona, ai është bashkëpronar me 50% me bashkëshorten Liri Berisha. Gjithashtu, çifti posedon disa llogari bankare, respektivisht në shumat 5 milion lek, 9000 euro, 1235000 lek dhe 16000 euro. Zonja Berisha deklaron gjithashtu të ardhurat nga pensioni. Por në deklarimin e pasurisë së zotit Berisha përfshihen gjithashtu dhe fëmijët e tij, Argita dhe Shkëlzen. Vajza Argita deklaron në posedim 3 apartamente dhe 3 bodrume me vlerë afërsisht 600000 euro. Ajo gjithashtu është zotruese disa llogarive bankare në një vlerë të përafërt prej 800000 eurosh dhe gjysmës e një vile në Lalës. Të ardhurat e saj sigurohen përmes qërave, rrogës dhe interesave bankare. Ndërkohë Shkëlzen Berisha deklaron një makinë BMW të vitit 2012, dy llogari bankare në më shumë se 1 milion lekë të reja. Ai gjithashtu ka një overdraft të papaguar me një vlerë prej më shumë se 29000 euro.